opozita këtu nuk do duhet ketë ndasi, nëse vazhdoj ta përsëris, nëse kanë seriozisht reformën zgjedhore, nëse duan ta trajtojnë reformën zgjedhore për retorik politike dhe ta mbajnë peng pa asnjë produkt në 2 vite, siç e mbajtën gjatë kësaj periudhe, sepse ka qenë zoti Ali Bej përgjegjës në me besimin e grupit parlamentar për ta çuar përpara reformën zgjedhore, nuk e çoi dot përpara, dështoi ta çonte përpara, tani që ka njëri konceptim. Propozimi jon ka qenë të gjithë të japim kontributin, të jemi të gjithë të unifikuar për ta çuar përpara. Meqenëse nuk kam mundësi ta përsëri se i ndalohet. Të përgjegjësi që ne kërkojmë që zoti Basha dhe kolegët e tjerë të marrin, ai e lidh gjithmonë me karrige, nuk e kuptoj pse gjithmonë e lidh me karrige, me përfitime, me rradhë. Po vetëm se zoti Bardhi tani që ju jeni unifikuar, jeni gjithë këtë grup i madh, keni do bëni të mirë të lini zoti Basha të merresh pak me zotin Rama. Ne do merremi absolutisht. Ne do të merremi vetëm me zotin Rama, siç ju besoj e keni vënë re, ka disa ditë zoti Basha që është kurdisur kundër opozitës, unë e di dhe fishe kurdis, edhe pse kurdiset, ta ulan balla, e kurdis sa herë ka nevoj për të zhvendosur, për të fokusuar vëmendjen e betejës mes opozitës dhe majorancës. Pse e kurdis ta ulan balla? Dhe në vend që të mbaj zotimin, se ka bërë zotim publik, ka thënë do duhet ulemi armët, ne duhet ulemi gjithë bashkë të përcaktojmë një koncept për reformën zgjedhore dhe të luftojmë gjithë bashkë. Tani që grupi parlamentar thot po zotri, je i ftuar, të marrësh përgjegjësi. Berisha ka qenë i kënaqur me këtë marrëveshje bardhë se nuk ka pasur mundësi të dëshiron, do t'i përgjigjem. Dëshiron të mos jetë përballë Edi Ramës, po të jetë në krah Edi Ramës. Ktu pastaj unë nuk e ndihmoj dot. E vetmja gjë që unë kam në dorë është të ofroj çdo mundësi të barabartë për çdo antar të grupit parlamentar, pa asnjë dallim nga mendimet që ata kanë mbi zhvillimin e Partinë Demokratike, apo nëse e njohin apo jo Gazmen Bardhin për kryetar grupi. Po, nuk më duhet njohja e askujt, sa ko kam besimin e shumicës dërmuese të grupit parlamentar. Po, jo, vetëm ju bëra një pyetje, po, zoti Berisha, çfarë qendrimi ka për marrëveshjen? Unë kam informuar zotin Berisha, qendrimet e tij në lidhje me dakordsinë arritur në konferencën e kryetarëve janë publike. Pra e kam mbështetur atë dakordsi sepse opozita ka marrë eksaktësisht atë që ka kërkuar. Besoj zoti Vevziu ne bijem dakord që për 5 muaj çdo përfaqësues i majorancës, por dhe tamtamet në opozitë të majorancës thonin që ne këtë betejë nuk po e bënim për komisionet hetimore dhe reformën zgjedhore. Ne po e bënim për spakun, po e bënim për këtë, e po e bënim për atë. Në fakt, ne provuam që atë që kishte thënë Sali Berisha publikisht, dhe atë që kishte thënë Gazmend Bardhi publikisht, dhe atë që kishte thënë secili prej kolegëve që ishte në betejë kundër Edi Ramës në kuvend, i qëndruam atij zotimi publik. Në momentin që u zgjidhën shqetësimet tona, menjëherë u rikthye normaliteti në parlament. Po thosha, e kam informuar, sepse ju e dini që me një vendim absurd, zoti Berisha nuk i lejohet as veprimtaria politike, sepse është lideri i partisë më të madhe të opozitës, nuk i lejohet as komunikimi me bashkëpunëtorët e vetë brënda partisë, as një loj komunikimi, që këshu e vetë mja formë komunikimi është që unë e informoj për zhvillimet në kuvend dhe për veprimtarinë e grupit parlamentar. Dhe nuk ka marrë as një shqetësim prej ti.